Partitë opozitare kanë vazhduar kritikat ndaj qeverisë Kurti për mungesë të transparencës lidhur me dialogun Kosovë-Serbi. Si pas tyre, Kryeministri Albin Kurti, që mori pushtetin me premtimin për llogaridhënie ndaj qytetarve, nuk po jep informata për një ndër proceset më të rëndësishme për vendin. Nga PDK-ja thonë se kjo qeveri po bën dialog në formën e njëjtë, ani pse premtonin dialog të ri. Faktin o dasht një zansë kryeministr apo një kryeministr kërë këthejt për i Bruxellit me si një konferencë për media. O dasht marë në kovendin Republikës Kosovës para se me shku me raportu cila është agenda takimit edhe kur vjen me raportu si ka mujt me realizu agenda. Ne më baza soj që akim po edhe zotin Lajçak deklarimin që bëri për takimin o diskutu për dialogun realisht aktual, për marveshjet e kalura dhe fatkesisht nuk po që Zoti Beslimi ka, Beslimi ka ngritë, apo Zotë Kryeministri Kosovës ka ngritë qeshtjen e të pagjetrëve, i cili ishte zotim i kësaj qeverie kur ishin në fushot. Për bisedimet me Serbin, LDK-ja po kritikon qeverin edhe për mos raportimet para deputetve. Ne si grup parlamentar do të koordinohemi bashkarisht, po Zoti Kurti është i obligueshëm i raportu Kuvendit Republikës Kosovës bile-bile. Nuk ka nevoj me prit ftesën prej opozitës, po duhet me bë kërkesë në Kuvend që të vijë të raportoj para se të shkon në bisedime dhe pasi të kthehet prej bisedimeve me Serbinë. Deputetja e AK-s Time Kadria i thot se zëvendës kryeministri Besnik Bislimi është ftuar për raportim edhe në komisionin parlamentar, por i njëjti i kalon pa përgjigje tash sa ditë. Ne kemi pa deklarata kontraverze për të dy poleve dhe ndrysh ka qenë deklaratat e leçuesve të bashkimit evropian. Ne zotin Besnik Beslimi si komision për integrime kemi ftuar që soher që ditë të raportoj për raundit tjetër të bisedimeve që e kam pasur në Bruxelles dhe fatkesisht ende s'kemi marrë përgjigje, ishte para po që gjatë javës që vjen marrë me raportun komision, po nuk e kanë konfirmuar. Ne po shohim se procesi dialogut është një proces jo transparent dhe jo llogaridhënës, sepse ka qenë praktikë Kuvendit e Kosovës që pas çdo raundi të bisedimeve, qoftë zëvendës kryeministri apo kryeministri me armë raportu se çfarë është zhvilluar. Se çfarë saktësisht u negociua në takimin e dytë të dialogut të qeverisë së ri, nuk kanë kthyer përgjigje as nga ekzekutivi kosovar, derisa përgjigje nuk është dhënë as nga Bashkimi Evropian, si ndërmjetësues i këtij procesi.